3, 1. Listen up, y'all, cause this is it. The beat that I'm banging is delish. Fergalicious definition, make them boys go loco. They want my treasures so they get their pleasures from my boats. Fitnessi cilësohet si sporti trupit të bukur. Shkuarja në fitness përveç që ndimon në krijimin e linjave të bukura trupore, gjithashtu është mjaft i shëndetshëm dhe ndimon në paksimin e sëmundjeve. Kultura e të ushtruarit dhe mbajtja e trupit në formë është pikë interesimi mjaft i madh edhe i femrave në vendin tonë. Çdo ditë më shumë pushtohet numri i femrave të cilat në agjendën e tyre të përditshme kanë fitnessin në rend të parë. Në kryeqytetin tonë, përveç që ka qendra të shumta fitnessi ku femra dhe meshkuj ushtrojnë bashkë, gjendet edhe fitnessi vetëm për femra në të cilën hyrja e meshkujve është ndaluar. Pronarja e fitnessit Laureta Lapashtica thotë se interesimi i femrave për të regjistruar në qendrën e tyre është mjaft i madh dhe kërkesat vetëm sa shkojnë e rriten. Ajo tregon se tër kjo ka filluar si një biznes familjar, ku në fillim kanë hapur një fitness të zakonshëm, ndërsa më vonë ka lindur ideja që të hapin një sallë fitnessi vetëm për femra. Për me hap një fitness vetëm për femra, them të drejtën ka qenë ideja e babit, sepse aje ka pasur fitness qysh në moshën rinore, dhe i ka ardhë ideja me hap si një biznes familjar. Ne kemi fitnessin për të dy gjinit në të njëjtin objekt, i cili është hapur para 13 viteve dhe menaxhohet nga babi, kurse fitnessi vetëm për femra është i hapur që një vit dhe menaxhohet nga mami dhe unë. Klientët janë të kënaqura, kërkesa është e madhe dhe ne na gëzon këtë pak. Qëndresa Vitia, njëra nga trajnerët e qendrës, tregon për rëndësinë që ka aktiviteti fizik për të arritur format e mira të trupit. Fitnessi është sport për me pas një trup bukur, edhe që ajo është profesora që si cila që e kuptan që definicion të më thonë që e din qëllimin e ti. Pra, për me fillu me fitness, së pare egzistojnë disa faza, është edhe faza fillestare, për shamëll, ku vim femrat për me ushtru, edhe që shumë fillim duhet para prakisht më mirë dy seri ka 10 që i ndojmë na, është që ajo adekuate për shkak që muskuli më njoftu me qatë ushtrime. Pra kemi edhe shumë femra që vim për mu dopsu, vim për mu plocu më pesh, edhe kështu se që ajo është qëllimi që duhet me ditë mënyrën e caktume, pra faza fillestare, para prakisht të gjithë muskujt mi fut më funksion. Përveç ushtrimeve që bëhen në palestrën e fitnessit, për të arritur linjat e mira trupore, femrat duhet të kujdesen edhe për mënyrën se si ushqehen. Ushqimi duhet të jetë i zgjedhur, e sidomos është shumë e rëndësishme që 2 ose 3 orë para se të shkohet në palestër, të ushqehemi mirë, në mënyrë që muskujt të kenë energji të mjaftueshme për të përballuar aktivitetin fizik, ka shtuar trajnerja. Përveç kësaj, ajo na flet edhe për efektet anësore të fitnessit. Fitnessi ka të mirat e tij siç e thik edhe ti. Atëherë, të mirat e tij janë se qatë pesh ose qato që dëshirojmë i arrit, atëherë me fitness duhet me punu. Efektet ansori janë vishë nëse nuk mirën këshilat prej trajnerit, edhe atëherë nëse punan në njërë jo adekuate, dhe me thonë nëse ushtrimet nuk i bënë ashtu si shduaj. Nëse i ndje kim hapa se qysh duhet për me bo një ushtrem, atëherë gjithë shka është në regull, nuk mundet me pas një efekt negativ fitnessit. Qëndresa Kadriu, e cila ka më tepër se 6 muaj që ushtron në këtë palestër, thotë se ka preferuar të shkojë në këtë fitness për shkak të komoditetit dhe rahatisë që ndjen për faktin se gjendet vetëm në mesin e femrave. Fitness është i mirë për çdo vajzë, dhe çdo vajzë ka nevojë që të ushtrohet, kështu që ju kisha thënë gjitha vajzave që ta provojmë pse jo, është një vjen vërtet e mirë edhe pse edhe nuancë një mënyrë për me formuar trupin edhe më duhet më bukur pse jo. Pronarja pohon se të interesuara për të ushtruar në palestrën e saj ka edhe mjaft femra të mbuluara, pikërisht për këtë shkak se hyrja e meshkujve në sallë është ndaluar. Kështu edhe femrat e mbuluara kanë mundësi të mirën me këtë sport.